Nuk e di pse çuditen shqiptarët kur thuhet e si kanë qenë shqiptarë dikur sa të këqija kanë pas. Ja, burri para, gruaja mbrapa. Ore, mirë këto. Po prit më se ka qenë një kohë më përpara ku vdisnim nga qefi i modh kur na bite dera shtëpis, zilja shtëpis. U, po le kush ka ardh, kanë ardh dajat, kanë ardh tezët. Hapshim derën me qef, urra! Do buj plaka pul sonte. Ore, e keni parasysh ose e mbani mend ku shkonim edhe flinim ke daja për tokë, 10 veta rresht. Po kishte qef më vëlla, po gjithë për tokë më, po çka kënaqësie, po si e boshi gjumin, rehat më vëlla. Sot dysheku 20 metra me zi të gjumi. Dhe realisht ka qenë kohë aq e mrekullueshme sa sot e jem shtëpi me gruan, Bjezilja. E në qofse nuk e porosit pizzë, se vetëm pizza mund vi që të Bjezilja e derës shtëpis, i thu gruas kështu, kush është marë fla? Kush ka ardhë marë? E në shko, moje të gishta dhe ke dera. Shef ka i syni ma gjiga ty, tezja me burën e tezës, shatun këto me dhe, a kanë shtëpi këto? Dhe tjetërin drek! Në fakt dreke! Edhe, në fakt, ka qeni ko aqe bukur, aqe mrekullushme, sa, them drejten, i një fjet gjithë më vla, një fjet krejt fisin tatë, dhe më kushrinin e 10, prit, një ka fisi jotë, po një fshen e krejt kushrit e grus, dhe më brez tretë ke gruja, po... Kurse sot ke frikë, vla, ke frikë me shumën e ajdasëm, e në nënkërci me sipër me ju afruna njënës shu, me kërci, do më dhenë, e me flirtu i qikë, e shu se djetë plaka e në thotë, o goca tezës a jo, o budalë, thotë. O shë për njofim fisin, më dhe, për njofim vetëm që anë asë pragu shpisë, se logaritë për shemë me të shkujtë, di i rastu që i shkru njënës në Facebook shu, osa e mirë që qege, e merë kjo i thotë, o mamë, thotë, qive kjo qunje pas kam bjemrin citatin, po ke qënë dajet, ke që nona. O nuk njofim njën i tjetërin, më për të thëmë. E në fakt, them drejten, gjërat kanë ndryshu shumë, po shumë, se më për para, shkoje nusja rrinte me vjerën, kurse sot nusja para se me bo gati valigjet e dheta me shku më shpike burri, bo gati valigjet e vjerën, se në të vjerit me ishit për shpije. Dikur thonin pjata ime, o shpjata jote, kurse sot e ne ku shko për mik, du të me mor buk me vetë. Tha, po më respekto, po s'po më respekto, do thot. E keni parasysh, dikur në blidhe i gjithë lagja, ke shpia i një komshiu, edhe shikonim gjithë televizor bashkë. Kurse sot, kur në re komshiu zone televizorit, po këj bo dali, na qmeni, më na qmeni. Dikur në përpalate, e manim derën haptë. Po, kurse sot me i zet dryna, me i zet shula, për shdo halë që kishte komshiu, jo a i derëm derë, sa te e kishe si vla, vla gjaku, po shdo halë që kishte një lagjës bojëshim gjithë bashkë, kurse sot nuk një fate që e ke bon për balë më derë, që sa hapë derë, në thutë, dikur në lagje mas dite, uleshim gjithë bashkë, pinim kafe edhe shihnim filxhon, kurse sot Team Expressën e shofim punën e tjetrit. Dikur e donim shumë njëri tjetrin lagje, kurse sot përveç se tjetri nuk e njofim, po nuk du mas vetën. Sa mirë ishim kur ishim ngushtë edhe ishim keqë, se më përpare i kemë pas shpit e vogla edhe kishim shumë dashuri edhe shumë njerës brënda, kurse sot i kemi shpit e mdhaja, pak dashuri dhe pak njerës. Falim dhe. Se...
e 20...